Deputeti socialist Erjon Braçe ka vijuar denoncimet në kuvend për grumbulluesit e Shalqinit që sipas tij bëjnë pazare për të ulur çmimin në kurrizë të buqëve. Për të vërtetuar akuzat e tij, ai tregoi foto nga takimi në kafe i grumbulluesve të zonës së Myzeqes. Ku është ai deputeti i Fierit? Ai i PD-s. Si shkoi samiti i Fierit dje? Me Donin, me Ramirin, edhe me Tomato Pikal. Si shkoi? Do ta çojnë çmimin sot 4 lek? Apo s'do ta çojnë? Çmimin e Shalqinit. Këta janë ministër. Ja ku ikën. Këtu. Këta që ju mendoni se po bëjnë bujqësinë këtë vend e po ndihmojnë buqit. Në fakt ta po ndjekin politikën. Dhe po ja u them, ajo që ka ndodhur me çmimin e Shalqinit të vit është politike. Gjatë interpelancës me ministren e bujqësisë në kuvend, Braçe foli me gjuhë të ashpër, kur tha se ministria është e mbushur me njerëz dembel dhe të pa interesuar për punë, që në këtë mënyrë nuk arrin të kontrollojnë territorin. Një ministri që nuk kontrollon territorin, kontratën për të, ose është e mbushur me njerëz të pa interesuar për punën, pa asnjë qëllim, pa asnjë objektiv, pa asnjë ambicie, ose është e mbushur me dembel. Unë dembelët nuk i kuptoj. Nuk përshtatem dot me ta. Me thënë drejtën nuk i duroj dot fare. Toka nuk mund të jetë qok për shok, as për klient. Monitorimi i munguar i kontratës nuk mund të jetë qok për këshilltarin. Kjo gjendje është e tillë që herët. Në përgjigje të deputetit Erjon Braçe, ministrja e bujqësisë Frida Krifca tha se skemën e grumbulluesve Braçe ka mbështetur kur ishte zëvendës kryeministër. Marrëdhënia grumbullues, tregtar dhe fermer, e cila në fakt është marrëdhënia e shenjtë. Është marrëdhënia shumë e rëndësishme, për cilën ne kemi punuar shumë fort nga 2013-a e këtej. Ju keni qenë zëvendës kryeministër e keni promovuar këtë politikë. E keni mbështetur financiarisht këtë politikë me vendimet tuaja. Dhe nuk mund të shkojmë dot kundra sot. Ky zinxhir patjetër që ka vënë për përmirësim. Erjon Braçe ironizoi duke u marrë si shembull numrin e lopëve. Ai tha se duhet thënë se ato janë shtuar dhe pse tani han më shumë dhe më shtrenjt, ndërkohë që në letra zëvendësohen me qumësh plurë dhe vaj palme. Numri është rritur, ato gëzojnë që tani janë vetëm pa shoqet me të cilat ndanin vaktin prej një jete. Kan han më shumë dhe shtrenjt. Tani kanë edhe status, i respektojmë për status. Ato janë, i zvëncojnë në letra, me qumësh plurë e hire e vaj palme, taksa për cilat deshna bëri gjëmën me tregtarët në vjetorët vitit që shkoj. Ne po ndërtojmë për herë të parë regjistrin e fermës të certifikuar, një pasqyrë e plot që tregon të gjithë inventarin bujqësor për se cilën fermë, që na jep informacion sakt jo vetëm për prodhimin e tokës, por për protokollet, pesticidet që përdoren e tjerë. Kjo nuk është hera e parë që deputeti socialist Erjon Braçe drejton kritika për problemet e bujqësisë, edhe më herët ai zhvilloi një interpelancë me ministren e bujqësisë Frida Krifca.